اطرب فللشعر ألحان وأنغام وسمر البدر إن الكون بسام زاحم بنات ثريا في تألقها فأنت في قمة العلياء هيام اطرب فللشعر ألحان وأنغام وسمر البدر إن الكون بسام نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فلندريمي تقن الله سبحانه وتعالى Ata falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë, ndërsa salavatet dhe selamet tona i apërcjellim vulës pejgamberve Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes, shokve dhe gjithë atyre që e pasuan dhe e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, pasi kemi kaluar disa çaste duke thënë disa fjalë në lidhje me nifakun e madh, lidhje me hipokrizin e madhe, të cilën nëse e posedon dikush ai quhet hipokrit i madh, edhe fundi i tij është xhehenemi përgjithmonë, Allahu na ruaj. Pas kësaj hipokrizie të madhe, do të kalojmë edhe disa çaste me hipokrizin e vogël, me nifakun e vogël, me hipokritët e vegjël. Me njerëz të cilët janë munafik kësaj shkalle, munafik të vegjël, e nëse themi nifaku i vogël, hipokrizia e vogël, kjo nuk do të thotë se kjo nuk është kurrë as shumë e lehtë diçka. Jo, kjo llogaritet e vogël në krahasim me atë të madhën. Hipokrizi e vogël se me te nuk përfundon në gjehenem, a hipokrizi e madhe është ajo me cilën përfundon në gjehenem për gjithmonë. E qka është nifaku i vogël? Qka është hipokrizia e vogël? Nifaku i vogël është që ti më brendi në zemër ti ish musliman, po në tjasht me në dvepra, veprat e tua të kinë cilësit munafikve, veprat e tua të jenë pre atyre që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka llogarit nifak. Cilat janë këto vepra, cilat janë këto cilësi, se cili e llogarit veten e ti, nëse dje nuk e ka gjetë veten nifakun e madh, elhamdulillah, sot le ta shes se cili veten, a e gjenë do një cilësi të veten në këtë lojt nifakut, nëse e gjenë, duhet përmirsohet sa ma shpejt, të largohet për i kësaj cilësie që nuk i takon muslimanit, e nëse nuk e gjin, atëherë vazhdon duke qeni sinqert me Allahun edhe duke thonë, elhamdulillah, cilat janë cilësit e hipokrizis, cilat janë cilësit e munafikve, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në transmitimin e Abu Hurajras, të cilin hadith e transmiton imam Bukhariu edhe muslimi, thot sallallahu alaihi wasallam, Ajetul munafiki thelath, shenjat, alametet, cilësit e munafikut janë tri. Cilat janë këto tri? Thot sallallahu aleyhi wasallam, idha haddethe këdheb, kur të flet, gënjen. Kjo është cilësia e parë e munafikve, kur të flet, gënjen. E kjo cilësi
ka përfshimë të madhe shumë njerëz. Kjo cilësi është duke u shfrytzuar më të madhe në gjithë botën, saqë nëpërmjet kësaj cilësie bëhen luftra nëpër botë. Nëpërmjet gënjeshtrave luftohen sot muslimanët. Nëpërmjet gënjeshtrave merret vendi edhe toka e muslimanëve. Nëpërmjet gënjeshtrave merret edhe nderi edhe gjaku i muslimanëve. Gënjeshtra i ka përfshirë më të madhe shumë njerëz. Gënjeshtra nëpër media, gënjeshtra nëpër vende të ndryshme, gënjeshtra edhe nga gojët e muslimanëve, Allahu na rujt. Kjo cilësi nuk i takon muslimanit. Idha haddatha kadhab. Kur të flet, gënjen. Kjo cilësi e kujt? Cilësi e munafikëve. Cilësi e hipokritëve. Kur të flet, nuk e thot vërtetën. E gënjeshtarët më të mëdhej kush janë? Janë ata të cilët gënjejnë në emër të Allahut, apo i përgënjeshtrojnë fjalët e Allahut. Thot Allahu Azza wa Jall, inna alladhina kadhabu bi ayatina, ata të cilët i përgënjeshtrojnë ajetet tona, wastakbaru anha, edhe paraqiten mendjemdhënë ndaj tyre, la tuftahu lahum abwabu as-sama, këtyre gënjeshtarve nuk ju hapen dyrët e qiellit. Kur shpirti ngritet për jetë, për pjetë, shpirti i muslimanit arrin deri në qiellin e shtatë. Shpirti i këtyre gënjeshtarve nuk arrin përveç se deri në qiellin e parë, edhe qielli i parë nuk ju hapet atyre, edhe përplaset shpirti prej lartë në varrin e tij. Këta persona nuk kanë për të hyrë në xhennet përveç se nëse ndodh një rast. Kur? La tuftahu lahum abwabu as-sama, nuk hapen për ta dyrët e qiellit, wala yadkhulun al-janna, edhe s'kan për të hyrë në xhennet deri kur hatta yalij al-jamal fi sam al-khiyat, deri kur të hyn devja për birën e gjilpanës. Kur kan me hyrë këta në xhennet? Kur të hyn devja për birë gjilpanës. Kur kan me hyrë devja për birë gjilpanës? Asnjëherë. Këta njerëz asnjëherë s'kan për të hynë xhenet. Këta janë gënjeshtarët e mëdhej që gënjejnë në emër të Allahut. Pastaj janë gënjeshtarët që gënjejnë në emër të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Thot ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam kështu, edhe ka thonë ashtu, për çka? Për një interes të vetin. Don me arrit një qëllim, thot ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, a në realitet ai nuk ka thonë fare. Ky është gënjeshtar shumë i madh. Për këtë thot pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, men ta'ammada alayya kadhiban, ai i cili gënjen në emër timin me qëllim, falyatabawwa maq'adahu min an-nar, leti aban vetit një ulse prej zjarrit xhehenemit. Nëse gënjen në emër të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, e ka shumë prej njerëzve nuk gënjen në emër të Allahut, as në emër të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Po gënjejmë për çështje dunjaje, gënjen çështje të biznesit, në çështje tregtisë, ai ndoshta i malli është shumë i dobët, thot është original, e ka marr kaq, merr e ki garancë, e kështu me radhë. Gënjen për interes të vetin, dikush e gënjen familjen e tij, dikush e gënjen vllahun e tij, e kështu me radhë. Kjo cilësi është cilësi e hipokritëve, hipokritë vegjël, po megjithatë të rrezikshëm të mëdhej për dinin Allahut, për shoqërin e muslimanve. E pejgamberi sallallahu alejhi wasallam thot, gënjen një person vazhdimisht, mësohet me gënjeshtra, i gënjen njerëz, rena bëhet cilësi e tij normale, pa kurfar problemi, deri kur të shkruhet te Allahu gënjeshtar. Ai person e merr emrin te Allahu kadhab, gënjeshtar, saqë prej renave të mdhaja, prej gënjeshtrave të mdhaja, emri i ti të Allahu mbetet i til, emri i ti të me lajket është gënjeshtar. Edhe ka prej njerëzve që e thënë të vërtetën vazhdimisht, deri sa regjistrohen të Allahu njerëz besnik, njerëz që e thënë të vërtetën. E gënjeshtra është shkatrim për njeriun, është humbje e madhe, ndërsa besnikria, thënia e të vërtetës çdoherë, është fitim i madh për muslimanin. Kjo është cilësia e muslimanit. Transmetohet në një transmetim i cili ka ndodhur në kohën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam,
në një rast i cili është prej rasteve të veçanta gjatë gjithë historisë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në një luftë prej luftrave e cila quhet lufta e Tebukut. Musliman bashkë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam u nisën për në këtë luftë. Edhe për në këtë luftë u nisën gjithë sahabët, përveç atyre që ishin dobët, përveç atyre që ishin munafik, nuk dashtën mi u përgjigj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe tre persona të cilët ishin musliman sinqert, një prej tyre e ka emrin Ka'b ibn Malik radiallahu anhu. Ka'b ibn Malik e kishte bo gati, i kishte bo gati mjetet me cilat kam udhtu, i kishte regullu gjitha sebepet, i kishte marë që të niset luft me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, po pak u vonu deri sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u bo gati munis, e pastaj duke lanë edhe pak, hajtë se ka ko bojmë gati, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u nis për luft, e pastaj duke thonë hajtë se imri, u vonu Ka'bi radiallahu anhu, deri sa ma e pa që s'ka mundësi me emri, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Qka boni Ka'bi? Thot mbeta në për Medine, edhe i shikoj isha njerës të dobt edhe munafikat. Mbeta me kand, me grat, me fmit, edhe me munafik, të cilat nuk ju përgjigjen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot u mërzita shumë, po mbeta kështu, deri sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u nis për të kthyr Medine. Dëgjova që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është duke ardhë. Munafikat ishin bo gati se cili me gjithë ndo një arsye, se cili mu arsyetu para pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot Ka'bi radiallahu anhu, thot mendova dhe unë të gjithë ndo një gënjeshtër që të arsyetohen para pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mendova shumë, po e pas që nuk i avlen me gënjy, nuk i takon muslimanit kjo cilësi, thot u këthy pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ditën e nesërme, gjithë njerës që nuk kam prezentu, baheshin radhë mu arsyetu para pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Vjen njani prej munafikve, thot ja Rasulallah, vallaj e kam pas bashortën e smur, s'kam pas mundësi me ardhë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot ec, kalat ti s'është problem. Vjen tjetri, thot ja Rasulallah, fëmijët i kam pas mundë. Thot hes nuk është problem. Vjen ai tjetri me një arsye tjetër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithve ju thot esni se nuk është problem, për munafikat është e lehtë kjo, me gënjy është cilësi e lehtë për ta, nuk ka kur far problemi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk hakmirët ndaj tyre. E pastaj vjen Ka'bi radiallahu anhu, i cili thot ja Rasulallah, si kur të kisha qenë para dikujt tjetër, përveç se para teje, do të kisha pas mundësi më arsyetu se Allahu më ka dhanë fjalorë, jo që zdi mu arsytu, Allahum ka dhon gjuh me cilën kisha pas mundësi me sjil edhe me paracit arsjetime ndryshme edhe mu paracit i pastër para teje. Po ty, ja Rasulallah, s'kam mundësi me të gënjy. Ja Rasulallah, si kur i kam pas pun kësaj radhe, kur si kam pas ma mirë, e kam pas devën, i kam pas mjetet, i kam pas gjitha mundësit, po ja s'pata mundësi me marë pjesë, u vonova nuk mujta me marë pjesë, ja Rasulallah, atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka tha, a tha hetë se për ty s'është problem, jo, tha ti e ke thonë të vërtetën, të rallë ata që e thonë të vërtetën, tha ti e ke thonë të vërtetën, tha ec deri sa Allahu zbret arsyetim për ty, ty nuk ta fali ashtu ledë, për munafikat s'është problem, pse? Kanë me gjithë Allahu ditën e gjykimit, po ti që je i sinqert, ti prit deri Allahu të zbret arsyetim për ty. E pastaj thot Ka'bi u largova, e pastaj i pyta njerëz, a ka dikush që është si unë, a e ka dikush gjendjen të njëjtë si unë, që i ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prit deri sa të zbret Allahu arsyetim. Thanë po, këto dytë janë ata të cilët kanë thonë të vërtetën para pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Atëherë Ka'bi radiallahu anhu thot, u qetësova pasi e disha që ata dyën prej sahabëve të ndershëm, po bohëm edhe unë me ta, po mbesim ne tre persona
që presim arsyetim prej Allahut. A mjaftoj me kaq? Jo, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam urdhëroi që këta tre sahabe të bojkotohen Medinë. Askush mos t'ju flet atyre. Subhanallah, asnjë mos t'ju flet atyre fare, edhe selam nëse japin, as selamin mos m'ja kthy këtyre tre sahabeve. Atëherë thot Kabi, ata dy sahabet e ndershëm u mbyllën shtëpitë e tyre, edhe vetëm qanin, nuk ndaleshin lotët e tyre prej pikëllimit edhe prej pendimit. Thot Kabi, ndërsa unë dilje e falje namazin xhami, asnjë prej sahabëve nuk kam jep të selam, as pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk afrohej afër meje. Thot subhanallah, i jap selam pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum ya rasulallah. Thot nuk e di a e lëviste gjuhën a nuk e lëviste fare, nuk e di a ma kthen selamin ajo. Sa kaloi kështu një ditë dy, jo, i bojkotum Kabi bashkë me dy sahabe 40 dit. 40 dit nuk i flet as pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, as sahabët, shokët e tij më të ngusht. Deri sa një dit prej ditve thot Kabi, dola në për treg, e po vjen një person i cili kishte ardhë prej Shami, edhe thot, am tregoni ku është Kabi ibn Malik. E sahabët i abon me gisht, filani, ajo është Kabi radiallahu anhu. Erë ky person edhe më thot, o ti filan, e ki selamin prej mbretit të ati vendi, prej mbretit i cili quët Gasan, i cili ishte jo musliman, të ka qu selam ty edhe po të thot, në këtë letër që ta ka dërgu, pasi shok të tu të kanë trahtu, sahabët ta kanë këthy shpinën, nëse don hajde të ne, se të ne ki njerës që janë me ty edhe nuk ta këthejnë shpinën. Subhanallah, sprov mbi sprov, edhe një sprov edhe ma e madhe, thot Kabi radiallahu anhu, thot edhe kjo është një sprov tjetër. Përveç asaj sprove, mbreti ati vendi po thirë ty, më u boti i lartë me pas pozit, në vendin e ti, me jakëthy shpinën sahabëve, ani sa ata të kanë bojkotu, ti je i sinqert me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, thot e mora atë letër edhe hudhën zjarë le djegët. As nuk e rujti atë letër që ma vanë me ju thonë sahabëve, këshyre kush i ka shkrujt Kabit, mbreti i filan vendit, e di kush e mune, këshyre këtë letër, jo, thot e mora edhe djegë atë me njëherë. S'kam nevoj për te, s'kam nevoj për asë një mbret, jam i sinqert me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, thot e pastaj shkova të djali i miqës tim, thot i tham, o djali i miqës tim, a din ti që Kabi e don Allahun edhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, thot nuk ma kthem përgjigjen, thot a din ti që unë e dua Allahun edhe e dua pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, thot nuk ma kthem përgjigjen fare. I thamë për streti her, o ti filan, a din ti që unë e dua Allahun edhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, thot atëherë më tha, Allahu e rasuluhu alam, Allahu edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e din ma mirë, a don ti Allahun ajo, a don ti pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ajo, thot subhanallah, u mërzita edhe ma shumë, u ktheva në shtëpi, u ban 40 ditë, pas 40 ditëve, vjen një person që të cilin e ka dërgu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Me çka ka ardhur ky person? Me arsyetim, me falje? Jo, ka ardhur ky person i cili thot, më ka çu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili po të urdhëron ta largosh bashortën tënde. Edhe bashortja e cila është me ty, ajo e cila është e vetmja që është duke fol me ty, është duke qajt dert me ty, edhe atë ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me largu prej teje, nuk ki drejt me fol edhe me bashortën tënde. Subhanallah, atëherë tha Kabi, a ka thonë që ta shkurorzoj? Nëse ka thonë ta shkurorzoj, e shkurorzoj me njëherë. Tha jo, nuk ka thonë me shkurorzu, po ka thonë mos me fol me te, me e largu krejt. Atëherë tha, shkote shtëpia jote, shkote nana jote, a ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, u kry, shkote familje jote, kalun kështu edhe 10 dit tjera, u bam 50 dit,
që këta tre sahabe ishin bojkotuar prej pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe sahabe. Deri sa pas 50 ditve në mëngjesin e kësaj dite, izbriti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ajet në të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala thot, wa ala thalathati alladhina khulifu, ata tre të cilët nuk kanë marë pjesë në këtë luftë. Këta tre të cilët nuk kanë marë pjesë në luftë, të cilëve ju ngushtu dunjaja, wa dhaqat alejhim anfusuhum, ju ngushtu edhe shpirti i tyre. Këta janë njerëz të sinqertë, këta janë besnik të Allahu subhanahu wa ta'ala, kur e bën një gabim, gjithë dunjaja edhe pse është e gjanë, ju ngushtohet atyre, ju ngushtohet edhe shpirti i tyre, ndërsa munafikve ju duket shumë e lehtë, nuk mërziten fare. Muslimani, kur e bën një gjuna, i duket sikur kodër që është duke e zanate, ndërsa munafiku, kur e bën një gjuna, i duket sikur miza kur i kalon ka hunde e ti, çka bën? E largon mizën edhe nuk mendohet fare, nuk e lodh trurin fare. Kështu janë munafikët, kështu në një rast i tham një filanit, o ti filan, o ti person, ki frik Allahun me duhanin që e pin, sepse për çdo ditë nga 20 apo 40 cigare në ditë, për sa vite që je duke e pi atë, ku me dit me sa gjunahe, ki me dal para Allahut, tha o ti hoq, a di që sa kohë pi duhanin, që ka gjvite, tha ta logariti sa mdalin për ka gjvite, tha shpobane hesab nëse don, e merë digitronin edhe sa i dalin, 190.000 cigare që i ka pi derin këtë kohë, 190.000 gjunahe, qka thot? Si reagojnë munafikën dhe gjunaheve, si kur miza, kur i kalon ka hunda, e i tha 190.000, unë kam mendu ku me di se e në bo, kur gjos janë 190.000? Kështu duke gjunahi për munafikët, ndërsa muslimanve të sinqert, ju ngushtohet dunjaja, wa dhaqat alejhim anfusuhum, ju ngushtu edhe shpirti i tyre, wa dhannu annahum la malja'a min Allahi, illa i lejh, edhe qenë binder, dbindur se nuk ka për ta shpëtim, përveç se të Allahu subhanahu wa ta'ala, atër Allahu atyre, u afali gabimin, atër një person vrapoj, edhe tha o Ka'b ibn Malik, të përgëzoj, ki përgëzim prej pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot Kabi si e dëgjova fjallën e ti, e dita që ka ardhë, lehësim prej Allahut, i rash në sejgjë dhe Allahut me njëherë, edhe thash elhamdulillah, e pastaj shkova në gjami, ku ish pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku ishin sahabët, ku gjithë sahabët erdhen, edhe më përqafun, edhe më përgzun, me pranimin e pendimit që ka arë prej Allahut, thot e pastaj u afrova pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fytyra e ti, që shëndrit të si kur hana, i cili ishte i gëzuar me pendimin që ne ka pranu Allahu, thashja Rasul Allah, a është kjo lehësim prej teje, a është kjo rrugdalje prej teje, apo prej Allahut, tha jo, Kab, kjo është prej Allahut, thot atë rrugzova shumë, e përqafova pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe u gëzova me pranimin e pendimit që ka arë prej Allahut. Kështu Allahu e jafali Kabit edhe jafali dy shokve ti të cilët u penduan sinqerisht Allahu. Qka tha Kabi? Tha e kam arrit këtë duke e thonë të vërtetën. Nuk ka gënjy Kabi, ku arriti? Arriti në faljen Allahut. Tha Wallahi gjdo herë, kam me thonë vërtetën, kështu duhet tjetë muslimani, gjdo herë të thotë vërtetën, e gënjeshtra nuk është asë njëherë cilësi e muslimanit, edhe pse disa prej muslimanve, ndështë edhe disa prej hoxalarve, e përmendin një hadith, i cili nuk është hadith i vërtet, nuk është fjale pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, qka thojnë, thëjnë erdhë një person të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe thaja Rasul Allah, a vjedh muslimani? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po, vjedh ndonjëherë. Tha, a ban zina muslimani?
Tha po, ka mundësi me bo zinon dhe njëherë, e ban këtë haram muslimani, po ndështë e ban dhe njëherë. Tha ja Rasul Allah, a rren muslimani, a gënjen muslimani, tha me gënjy nuk gënjen as njëherë. Ky hadith nuk është hadith i vërtet, a gënjen muslimani, po, ka plot musliman që gënjen, a i takon muslimanit kjo, këtu ndalëm, a i takon muslimanit me vjedh, nuk i takon, a i takon me pi alkohol, jo nuk i takon, a i takon me bo zina, nuk i takon asnjëherë, a i takon me gënjy, jo nuk i takon asnjëherë, asnjë prej këtyre harameve nuk i takojnë muslimanit, e a ka drejt muslimani ndonjëherë me gënjy, ka drejt, thot pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, nuk lejohet gënjeshtra përveç se në tri raste. Gënjeshtra është haram gjdoherë, gjdoherë është cilësi e munafikve, përveç se në tri raste, kur është gënjeshtra e lejuar, thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, nëse dikush donë me i bashku dy musliman, shkon të njani edhe thot fjalë të mira për tjetrin, edhe shkon të tjetri edhe thot fjalë të mira për këtë tjetrin, me i bashku muslimant, në këtë rast lejohet, gjithashtu lejohet edhe në luft, nëse të kapin armiqtë Allahut, thojnë ku janë muslimant, ty nuk është sinceritet me ju tregu ku janë, ki i drejt mos me ju tregu të vërtetën, thot edhe e treta, lejohet burri me e gënjy bashortën e ti, edhe bashortja me e gënjy bashortin e saj, në raste, caktuar ajo çdoherë, ka njerë që e tradhtojnë bashortën, e pasta e gënjen atë, thot, unë ty, kur nuk të kam tradhtu, kjo nuk lejohet, ti nuk guzan me qenë tradhtar, po kur lejohet, lejohet ndë njerë mi abo qefin, me thonë, ti e me e mira ndë një, ajo nuk është me e mira ndë një, as që i vjen rendi me qenë me e mira ndë një, po ti i thu, qka me ja bo qefin, në këtë rast lejohet, po edhe anë e kundërt edhe bashortja lejohet, me i thonë bashortit fjallë të mira, ani se ndosht aj nuk e meriton, po me ja zbut zemrën, me i përmirësu raportet, e jo me po ku me ditë se harame, e pastaj me mashtru bashorten, sa jo rrinë shpi edhe nuk e din qka ban ti, ti ashtu i tradhtar edhe shumë i madh ndaj dinit edhe ndaj familjes tënde, e kjo nuk është gënjeshtër e lejuar, po për fat keq, ka gjitha gënjeshtra që janë haram, ka shumë musliman që i shfrytëzojnë ato, tri raste që gënjeshtra është halal, shumë prej muslimanve nuk i shfrytëzojnë ato. Në këtë rast është gënjeshtra halal, me shku me i pajtu dy musliman, kur ke gënji ti me i pajtu dy musliman, këtu është një pikpytje madhe. Kur ke gënjy për hertë fundit, me shku të një vlau ytë edhe me thonë, valaj ti e i dhru me filanin, veçaj ka mendim të mirë për ty. A jështu fol fjallë të mira për ty, a i thot kemi pas një mësmarveshjet vogël, po unë prape du për Allah. E pas taj qkosht a i tjetri edhe të thujsh, mora a i dënë ty, a i ka mendim të mirë për ty, a i nuk është duke mbajt hidrim me ty, e pas taj kur takohen ato, se cili me ndonë që e dojnë një tjetrin, se cili me ndonë që ka mendim të mirë dhe njëri tjetrit, edhe afrohen me zveti, kur kemi gënyu ne me i pajtu dy musliman, ndoshta asnjëherë. Pse? Se kjo është gënjeshtër e lejuar, kur kemi gënyu gënjeshtra që janë haram, këtu Allahu alem, ndoshta shumë herë, kur shumë prej trive apo prej burave e kanë gënyu bashortën e tyre duke i thonë fjalë të mira. Në shumë raste jo, pse shumë prej trive i gënjen femra tjera në tradhtit ndryshme me to, duke u abo qefin atyre, me qfar do lloj bërlogi që flet, mundohet mi azbukuru asaj fjallë, kur kthehet të bashortja ti, që ndron i ashpër edhe i egër, kur dy fjallë të mira nuk ja thot, edhe nëse ajo është gënjeshtër e lejuar, gënjeshtra që janë halal, ne ruhemi shumë, nga njështra që janë haram, nuk e kemi dërt fare, Allahu në rujt prej kësaj cilësie e cila nuk i takon muslimanit, Allahu në bof sinqer gjdoher, edhe në bof besnik prej atyre që e thëjmë të vërtetën gjdoher, e pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, cilësie e dytë e munafikve, e hipokritve është, i dha wa'ada akhlef, kur premton, nuk e mban premtimin, kur premton,
Thot për një javë u kry kjo pun, nesër kam me ta kry këtë pun, sa prej muslimanve mbajnë premtimin këtë ko? Sa prej muslimanve premtojnë edhe premtimet e tyre janë të kota? Shumë prej muslimanve sot e thejnë premtimin, nuk e qenë vend atë që i kam premtu dikujt, ndërsa pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem tregon në një transmetim i cili është i vërtet për një person i cili ka jetu para pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, i cili është prej bëni Israilve. Shkoj një person prej bëni Israilve të një njeri tjetër edhe tha, o ti filan, kam nevoj për 1000 dinar, a ki mundësi me mi dhonë? Tha ti jap inshallah, a ke dëshmitar, kanë e ki dëshmitar që on ti kam dha 1000 dinar? Tha let mbete dëshmitar joni Allahu. Allahu ne kam dëshmitar, Allahu na sheh prej mbi 7 kaqijej. Tha e kanë e ki njeri i cili ka me kompenzu borgjin tanë, nëse ti nuk mi këthen, aj me mi këthy. Tha let mbetet ky Allahu, nëse un nuk ti këthej, ka me ti këthy Allahu. Tha po t'i jap 1000 dinar edhe jam dirhem. Deri kur? Deri në filan datën. Në filan datën duesh me ma këthy borgjin. Kjo është me rëndësi për se cilin musliman. Sa prej muslimanve sot marim borgj edhe pastaj ai borgj harrohet. Prit këtë javë, e prit javën tjetër, e prit vitin tjetër edhe pastaj mo ato para. Kur nuk të kthehen ty si kur mos me qenë tuat? Kur është data e caktuar? Thot filan datën i ki të holat në dorë ta kthej borgjin. Kush është dëshmitar? Allahu. E pastaj largohen këto dy persona, kthehet ai në vendin e tij. Kur të vjen data e caktuar, i merr të holat edhe del në bregdet që me hyp nani edhe me shku me ja kthy borgjin. Del edhe preta ditë të ditën, po asë një anije nuk gjendet që të shkon kujderi të ajë personi që ja ka marë borgjë, që t'ja këthen borgjin. Ndërsa ajë pret ka anë atjetër e detit, kur ka me ardhaj që mi ka marë parat, me mi këthy sot, ka thonë që sot ka me t'i këthy. Prit, ky ka anë atjetër, prit ajë ka anë e kundërt, nuk lëviz asë një anije. E kur vjen mbramja, që ka të bën ky person i cili i ka marë se bejpet, po anija nuk vjen, nuk ka si mi akthy borgjin. E merë një dru afer, edhe e gdhejnë paka dru, edhe i shtin 1000 dinar në dru, edhe pastaj e vëndon një pjesë dvogël, ku e zen edhe e mbulon vrimën ati druri, edhe thot, o zot, dëshmitart kam pas ty kur e kam marë borgjin. Edhe kam thonë që ti e ai që kimi ja kthy ati të holat nëse nuk ja kthej unë. Po elshoj o zot këtë drun deti, ti e ai që ki mundësi me ja qu të holat ati personi që është ka ana tjetër. Edhe elshoj drurin e ti, subhanallah, a ka mundësi sot në gjithë këtë umet me gjithë një person të këtil? A ka mundësi dikush prej neve me i marë sot 1000 euro edhe me i shti në dru edhe me gjuj drurin deti? Fështir, ndështë e pa mundshme, me gjuj drurin të ndeti, inshalla i mbrin. Jo, mare qfar, 1000 euro, ej, kusht i ebë sot 1000 euro, asë njëherë nuk i shti në dru, lesa ajo është hajgare ku me ditë e druni ku mbrin. E ky person i sinqert, e lëshej drurin, edhe e lanë dorë të Allahu subhanu wa ta'ala. A i ka anë e kundërt, priti të nditën, e pa që nuk po vjen borgji, për cilin ja ka dhonë fjallën e person, e pastaj e pa që po vjen një dru, subhanallah, tha, pas i spa ta mundësi me i marë të holat, që më ka premtua i filan, tha spa ku ta marë këtë dru, ndoshta e dhezi atjet e shpia, e ndzej pak shpin me këtë dru, pas i nuk i mora të holat e mija, e morja dru, edhe unis për shtëpi, kur arritin shtëpin e ti, edhe ndaua dru për ta ndzej shtëpin e ti, e pa që brenda 1000 denar edhe një flet ku aty shkrunte, o ti filan, s'kam pas mundësi me gjithë anije, po i kam lën këto të holla në dorën Allahut, inshallah mbrinte ti. E pastaj, ky personi i cili ja kishte marë borgjin, nuk u rahatu, nuk tha nëse kanë bri mi, nëse jo, unë s'kam qka t'i baj, unë ja kam qu, ja kam lonë dorë të laud, së është përgjithsi e imja. Jo, i mori për sëri 1000 dinar, edhe e gjeti anien,
edhe unis edhe shkoj e takoj atë personin, tha o ti filan ma ban halal, se wallahi kam dal, kam prit të nditën, po nuk kam gjetë anije, sot kam marrë me ti prut holat. Tha o ti filan, a drurin që e kelshu ti ndorë të Allahut, ai kam prit të unë, edhe mos e ki dërd, se Allahu ka qenë, ai i cili ta ka plotsu ty, premtimin tënd, ta ka qunë vend, fjallën tënde edhe e ke këthy borgjin në të kohë që kem premtu. A ka sot kësi njerëz që e dhurojnë edhe e qenë vend premtimin kështu si ki i pari edhe a ka person që i gjenë të holat në përmjet drurit e pastaj e pranon se edhe thot që i ka maru në të holat. Ka shumë për njerëzve që ndështë sot e merë drurin edhe i qenë parat të shpia e pastaj kur të kanë ka qef me i marë edhe njëherë, ani se ti ku e din që unë e kam marë drunin, ku e din ti që ai kam bri bashte unë, ku me di taj druri atë ku kam bri, unë i du parat e mija, jo, kësi njerës tral që ki mundësi me gjithë në mesin e muslimanve, ndërsa këta janë musliman të vërtet, të cilët kur premtojnë, e qenë vend premtimin, ndërsa sot shumë prej muslimanve, ani se të premton sot, ti mashtrosh me premtimet e ti, edhe ndoshta ti premton dikuj tjetër, edhe thu me të parin mi jep filani, edhe me të parin ti jap unë, e pastaj e i thot, me të parin mi jep filani, me të parin ti jap unë, edhe kështu shkon zinxhir premtimi, edhe kështu thehet zinxhir premtimi, e kjo cilësi e kujt është, kjo është cilësi e hipokrit që nuk ju takon muslimanve. E pastaj cilësia e tretë, të cilën e përmend pejgamberi sallallahu alejhi wasallam për munafikat thot: "Wa idha tumina khan", edhe kur ti jepet emanet, e tradhton emanetin. Emanetin ti ja lën dikujt, po ai emaneti nuk e çon vend. Cili është emaneti? Emanet nuk oj veç të holat me t'i lanë dikush, apo me t'i lanë do një përgjësi dikush. Emanet e ke dinin Allahut, emanet e ke imanin tënd, për cilin i ke dhon bes Allahut, kur Allahut ka marrë pyetje dhe t'ka thonë, elestu bi rabbikum, a nuk jam unë zoti juaj, kalu bela, gjithë kanë thonë, po gjithë se si, ti e zoti janë, a i ke dhonë këtë premtim Allahut, kjo është emanet, që duesh me qunë vend këtë emanet, emanet është familja, emanet është bashortja, emanet janë fmit, të cilët duhet me eduku në rrugën e Allahut, subhanahu wa ta'ala, po sa prej njerëzve sot, e mbajnë emanetin e tyre, sa prej njerëzve sot pozitave, sa prej njerëzve të partive sot, dalin edhe rejhin gjoks, se cili prej tyre thot, nëse fitoj une, e keni prej meje këtë, nëse fitoj une, e keni prej meje këtë, vjen tjetri, thot jo, nëse fitoj unë jo plotsoj këto, vjen ai tjetri, nëse fitoj unë, e pastaj kur të kryhen intereset e tyre, kur të fiton se cili prej tyre, sa prej tyre i realizojnë premtimet e tyre, sa e qojnë emanetin vend, shumë prej muslimanve mesin ton, të cilët e japin emanetin, e pastaj nuk e qenë vendate, e pejgamberi sallallahu alejhi wasallam thot, i dha dhujatil emanah, fën të dhiri sah, kur të humbet emaneti, prit e kiametin, thënë ja Rasulallah, kur është humbje emanetit, si humbet emaneti, thë sallallahu alejhi wasallam, kur t'i jepet posti ati që nuk e meriton, prit në kiametin. Kuj t'i jepet sot posti? Kush i udhejt sot tokat arabe? Kush i ka udhejt 30 vite, 40 vite tokat e muslimanve? Me gjithat zulum dhe i muslimanve, e që shumë prej tyre sot Allahu i ka poshtru para gjith botës, e shumë prej tyre janë, duke e dirë gjakun e muslimanve, duke mos lëshu karikat e tyre, për këta ka lajmëru pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, Allahu i shkatroft ata, Allahu i pastroft ata, Allahu i ndihmot muslimant në gjithë ato vende, ku edhe gjatë muajt Ramazanit, derë dhe gjaku i tyre, ku edhe gjatë muajt Ramazanit, shumë prej tyre nuk guxojnë me dalë dhe të ravin me falë, shumë prej tyre ju bëhet zulum prej këtyre njerëzve,
për cilët ka lajmëru pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, kur t'ju jepet posti atyre që nuk e meritojnë, prit në kiametin. Kjo është humbja e emanetit. E në një transmetim tjetër, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam përmend edhe dy cilësi tjera të munafikëve, edhe thot: "Wa idha ahada ghadar", edhe kur t'je bes, kur t'ban marveshje me ty, tradhton. Deri dje ka pas bes shqiptarit, kur t'ka dhan bes, e ka mbajt besën e ti, po sa prej njerëzve sot e mbajnë besën e tyre. E pejgamberi sallallahu alejhi wasallam thot: "Kush i jep bes dikujt e pastaj e mbyt atë, nuk ka për ta nuhat erën e xhenetit." Një transmetim tjetër thot: "Kush i jep bes dikujt e pastaj e mbyt atë, un distancohem prej ti, edhe nëse i mbytur josh kafir, edhe nëse e ke vrar një jo musliman, po i ke dhën bes atij, dije se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam distancohet prej teje, është larg prej teje." Edhe kjo është cilësi e munafikëve, nuk është cilësi e muslimanit. Edhe cilësia e fundit: "Wa idha khasa me fajr", edhe kur të hasmohet, kur kundërshtohet me dikand, shpërthen edhe i kalon gjitha kufit, nuk ka kontrol më në veten e tij, e tepron ndaj teje. Kur të hasmohet, kjo është munafik, cilësi e munafikëve. Kur të hasmohet ndaj teje, kur të fillon me të kundërshtu për të mbrojt veten e ti, për të mbrojt interesin e ti, a je kalon gjdo kufi, të kundërshton, të randon, të nënçmon edhe të poshtron, edhe e të pron kur t'i dhrohet. Kur t'i dhrohet, muslimani duhet ta ketë veten nën kontrol, ani se je hidhru, duhet t'jesh i qed, edhe gjdo fjalë që e thu, e kim përgjegjësi para Allahu subhanu wa ta'ala. Këto janë cilësit e munafikve, e hipokritve të vegjel, të cilët janë të rrezikshëm në mesin e muslimanve. Lusim Allahu subhanu wa ta'ala që Allahu të nëmbron prej këtyre cilësive. Lusim Allahu subhanu wa ta'ala që kur t'flasim, ta flasim të vërtetën, që kur të premtëm të qem vend premtimin, që kur të japim bes të mbajmë besën ton, që kur të hidhrohem të kemi vetën nën kontrol, edhe mos të të prem. Lusim Allahu subhanu wa ta'ala që të ne pranon i badetet tona, ne fal gjunahet tona. E kulu kauli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa subhanak Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. من بنات الثريا في تألقها فأنت في قمة العلياء نيام. اطرب فللشعر ألحان وأنغام وسمر البدر إن الكون بسام زاحم بنات